Allahu i nderoftë para një muaj a dy muaj vëllezër nga Opoja janë janë bashkue me kanë janë bashkue me kanë konsultue ma kanë sjellë një makinë Benz të vi që ta dini se po duhet me tregu tash se u bon gazetat kahre u bon ka ka ardhë kjo makinë e xhemati e kanë ble është e 13 vit 10 vjet e moçme është afër 300 mijë e kaluar ani faleminderit është e mirë e pastër e rujtun u bon kiameti dhe tash janë mësu populli hoxha me magar duhet me hec mos xhelozoni xhelozia është vepër e shejtanit Ngone pejgamberi çka ka thonë haset mos bani ka thonë dy viruse dy smuje kanë me ju kap juve smuje të parëve të juj hasedi edhe bagdaja dy fjalë janë hasedi bagdaja hasedi është o zot mos i len këta në pasuni mu më shtin ta hasedi kjo është Po hasedi rrin n'shpirt në zemër këtu. Kur të forcohet i madh mos pe zë zemra del jashtë. Ulemat kanë thonë kur del jashtë bëhet bagda. Ç'do me thonë bagda? Urrejtje. E urrejtje kur të bëhet atëherë urrejtja lypën me ndërmarr diçka. A me të grith, a me të vra, a me të vjedh, a me ta thy, a me ta bo, a me ta kthy. E kisha makinën ja vuna katër rrotat e reja. Gumat. Isha me një vend mysafir. Kur dola, unë s'e dita që ja kish vunë katër gozhda. Unë një rikverc, sht, rash poshtë. Unë s'e kam pa kush e ka. E çova makinën, e ndreqa, u bo makina prapë qysh ka qenë. Ah! Ditën e Kiametit, a dalim karshi karshina me ata? Jeume jekulul muxhrim, atë ditë ka me thanë krimineli, ai që ka ba keq, Ma li hadhel kitabi la jugadiru sagireten wa la kebireten illa ahsaha wa vexhedu ma amilu hadira wa la jadhlimu rabbuke ehada. Ç'është do thotë ky libër që s'paska lanë gja pa shenue? Në cilën ditë ti këtë sherr e ke ba? Në cilën ditë këtë dreqnillëk ti e ke ba? Në cilën ditë këtë fjalë ti e ke ba? Idha zulziletil ardu zilzaleha wa akhrexhetil ardu athqaleha wa kalel insanu ma leha jeume idhin tuhaddithu akhbaraha ditë që ka me i dhënë lajmet kjo tokë bi enne rabbeke auha leha Sepse Zoti yt jep inspirim. Jepi lajmet tokë, kur ke vjedh ka ke ik. Kurgjo s'jon këto kamerat që i ven, ama te Allahu çdo gjo ka me dalë.